Vllaznia në volejboll për meshkuj nuk ka arritur të siguroj finalen e fazës së play-offit me dy ndeshje. Kjo pasi ndeshja e dytë është zhvilluar në kryeqytet përballë Tiranës vendase, është fituar nga Bardhë Blut me rezultatin 3-1, ku që Blut shkonin në këtë përballje me fitore të pastër 3-0, të realizuar të premten e kaluar në Shkodër dhe në përfundim të kësaj ndeshje në kampin Kuqe Blu, kishte optimizëm se kualifikimi në finalen e fazës së play-offit do të mbyllej me këtë ndeshje, por në kryeqytet janë ballafaquar me një Tiranë krejt tjetër nga përballja e parë e luajtur në Shkodër. Një ndeshje dramatike, emocionuese dhe me rivalitet, sidomos në dy setet e para, duke dhënë imazhin e një finaleje të parakoshme. Edhe pse djemtë e drejtuar nga trajneri Kraja e nisën mjaft mirë ndeshjen duke dalë fitues në setin e parë me shifrat e ngushta 26-28, Bardhë Blut Vendas patën forca të kthejnë takimin në favorin e tyre. Gjysa lojës ishte luftuar prej të dyja ekipeve, ishte e barabartë. Momente një rame moralisht shumë. Po, kjo nuk do më thonë në gjohë se na jena të dërzumë, në do të luftojmë se zbanë për me dalë në finale. Kjo më eshe në këthimi ditën e ajte, në orën 7 në Shkodër, ku jam shumë i bindëm që skuadra do të bajnë një këthes shumë të madhe. Setin e 2, Tirana humb me 25-23, më pas rimer veten, duke fituar setin e 3, 25-14 dhe të 4-tin 25-18. Pas ti rezultati, gjithçka vendoset në takimin e radhës në Shkodër të enjten në orën 19. Gabime një bame shumë gabime prej emocioneve, edhe të thamë dajten nuk funksionume në shumë momente shumë halkat volejbolit, në shumë elementa tjilë, cilat qojnë këtë rezultat. Tirana vjen nërme ka sënimet e vetë të zdo ekipë për dalë në finale, po edhe na kena sënimin tona nuk do të dërzojnë kësë kolaj. Objektivi jo në është titullë i kampion, alë metë të jetë titullë i kampion, përvërsisht një hupje që bame në ishën e të këthimit me Tiranën, shpresojmë që ta fitojmë tjetën, alë objektiv vetëm titullë i kampion. Fituesi e këtij çifti do të luajë në finalen e play-offit për të diskutuar titullin kampion me Partizanin, i cili nga ana e tij eliminoi në gjysmëfinale Erzenin e Shijakut.